Duke filluar nga dita e martë, pra nga dita e nesërme, parashikohen 48 orë të vështira për qytetin dhe për gjithë qytetarët. Shtabi i emergjencës është në krye të detyrës dhe i përgjegjshëm për detyrat dhe vështirësitë që e presin gjatë 48 orëve në vazhdim, por edhe më tej. Në një komunikim online me zëvendës kryeministren që patëm ditën e sotme në orët e para të mëngjesit, është vendosur theksi tek përgjegjësitë që i ngarkon ligji çdo antari të shtabit të emergjencës për neglizhencë në kryerjen e detyrës në raste të Flasim ndërmarrjet janë në teren, janë duke bërë gjithë akset kryesore teste me sonda, pjesë pastrimi mekanik, pjesë pastrimi të gjetheve. Flasim për territorin e Vlorës. Nga mbledhja që kemi pasur sot me zëvendës kryeministren, shqetësimi kryesor ose ajo që pritet të jetë më rrezikuar është zona e Flitderdhjes së Vjosës dhe normalisht dhe ne fokusin kryesor do ta kemi në atë zonë. Pas qytet. Për hidrovorin e Akërnis është furnizohet nga vetëm një linjë 10 kV, e cila është për kryer remonti që në stacionit deri afër hidrovorit. Problematik mbetet si zonë sepse furnizohet vetëm nga një linjë. Aty kemi operuar me stafet të shtuar për eliminimin sa më shpejt të defekteve. Theksin kryesor tek rrugët dhe akset kryesore interurbane dhe urbane që rrezikojnë të kenë prezencë të shtuar rreshësh, ujë apo dhe inertesh për shkak të rrëshqitjeve të dherrave. Gjithashtu një fokus i veçantë ana jonë është vënë marrjes dhe transmetimit të informacionit reale për gjithë aktorët dhe organet e ngarkuara nga ligji me detyra dhe përgjegjësi për emergjenca civile.